Ashtu si që dhe ishte parashikuar e hëna kësa jave ka nisur me reshje shiu, Instituti Meteorologjik ka parashikuar që dita e hënë dhe dita e martë do t'jenë ditë me reshje dendura shiu duke sjellë dhe përmbytje në disa zona. Ministria Punëve të Brendshme ka urdhëruar ngritjen e shtabeve të emergjencave në gjithë vendin. Ministria thotë se buletinet e instituteve të specializuara meteorologjik njoftojnë se përketësimi i motit mund të shoqërohet fillimisht me reshje me intensitet mesatar, që do të vinë duke u shtuar. Përveç përmbytjeve reshjet mund të shkaktojnë edhe rëshqitje të tokës në disa zona të caktuara. Situata pritet të përketësohet në datën 8 nëntor, sidomos në njësitë administrative të qarqeve të Shkodrës, Kuksit, Dibrës, Lezhës, Tiranës, Durrësit, Elbasanit, Fierit, Vlorës dhe Gjirokastrës. Ministria e Punëve të Brendshme ka urdhëruar prefektët dhe përfaqësuesit e bashkive në gjithë vendin që përvetë ngritjes së shtabeve të emergjencës të vënë në gatishmëri të gjitha kapacitetet njerëzore e tekniko-operacionale për të reaguar sipas situatës. Ministria e Punëve të Brendshme këshillon shtetasit në zonat që mund të preken nga përmbytjet të minimizojnë lëvizjet e panevojshme dhe sidomos të fëmijëve të vegjël të pashoqëruar nga të rriturit. Ministria e Punëve të Brendshme kërkon nga shtetasit që të bindën lajmërimeve të strukturave të pushtetit vendor dhe të japin ndihmën e tyre ndaj këtyre strukturave.